رسول الله حبيب الله رسول الله حبيب الله رسول الله ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار الله استندرشم فلمن رمى الله سبحانه وتعالى إتسلنا منصاي ك تفاشدم مليجرات إن شاء الله Lusëm Allahun subhanu e ta'ala që mas pari të përfitoj unë e pas taj të tjertë. Lusëm Allahun subhanu e ta'ala që Allahut në jopë e sukses dhe sabër. Së me vazhdu në vej pra të mira duhet durim. Pa durim së ishtë të arish as një sendë. Kështu që lusëm Allahun subhanu e ta'ala që Allahut në jopë e breqet. Lësë të ndërshëm, neve në kam betë edhe një ligjerat inshallah për të mbaruar me gabimet e namazliut dhe ajo do të jete inshallah sot në javë namazi i frigës namazi i frigës po atë do të tentojmë inshallah në praktik me disa prej nzonsave aktiv të vllazënave që kanë të xhamatli me pa po se sy falet namazi i frigës por shkaq kësu me fjalë është pak zor me marr veshë është pak vështirë. por do të thon praktik që ta shihmë se si falet namazi i frigës kurse sot bëj idhni Lahi Ta'ala dhe të flasim për dysa vepra vlezër të ndërshëm që të bajnë ti të shpëtajsh në dytën e kiametit, në dytën ku njerëzit dhe dalën para Allahun subhanahu wa Ta'ala, ato të parët dhe të mbramtit, ato prej të ademi a.s. dhe sa të erisa të egziston kjo dunjo. Pse gjithmonë këto njerëzit do dalën para Allahut subhanahu wa taala? Përse këto njerëz do të jenë në mund se Allahu thot në Kur'an li yadhzi alladhina asa'u bima amilu wa yadhzi alladhina ahsanu bil husna. Pse Allahu gjithmonë këto njerëz do t'i mbledh atë në dytën e kiametit për me marr dënimin e merituar ato të cilët kanë bë vepra të këqija dhe me u shpërble ato të cilët kanë bë vepra të mira dhe do të shpërbleja Allahu subhanahu wa ta'ala në dytën e kiametit. Edhe pse kjo ditë të lesë të ndërshëm nuk është e letë. Kjo ditë është pak e vështirë. Kjo ditë dhe të jetë e gjatë. Kjo ditë dhe të kete trishtim. Kjo ditë dhe të bëhen njerëzit si të me konë dehur, si me konë të pijet. Se nuk është kolajnë. Allah subhanahu wa ta'ala ka përshkujt këtë ditë të trishtushme dhe thotë Ja, ejuhan nasu të taku rabbakum. Inna zalzalat e saat i adhim, jau me të kullu mordiatin, amma ardaat, wa të kullu hdhatin hamlin, hamleha, wa të sukara, wa hum bi sukara, wa lakin Allah i shedid. Allah e përshkruun këtë ditë të rishtushme, këtë ditë të gjatë, thot Allahu subhanahu wa taala, o ju njerzi, keni frikë Zotit të juve, keni frikë Allahut subhanahu wa taala, se me të vërtetë dridhja e atë ditë do të jetë një gjë e madhe, do të për ditën e Kiametit kur do të bëhet. Atë ditë thotë do të shihni thot njerzit Dhe ta ditë të të shifë njerëzit, që gjdo non që o t'i dhonë gjinë e vladit të vetë, ka me hudhë. A hudhë nënë e vladin? Aharon bukën, aharon e haron bukën, e haron një mjek, në kur ti ka fëmija, me dhënë gjitë. I le në punt. E le gjumë i natë, në dy në tre, vesh mi dhënë fëmijës me dhënë gjitë. A ditë thot, nën a fëmijën që e ka në ka me hudhë. Dhe ajo që ka me barë, gruja që me barë, ka me nëzirë barën e sajë. Fëmijën që e ka në barkë. O të ranë nëse sukera, a ditë thot, të të shifë një njërë si me konë dehur, o ma hum bisukera. Ato nuk janë pjana. Ato nuk janë pjana, ato nuk kanë pjallë ka halë. O lakin në adhabë, Allah i shedin. Thotë për dënimja, Allah është i fort dhe i ashpër. Për këtë arsije. E për këtë, për nga mirë, a.s. në ka të regu që në dytën i këtë amjeti, dhe të vjenë delin biko ka tona dhe ke hadith është i njërë të gjëmoti, dhe të të, të cilët, dhe të hinë një djerëz, dhe të ju mjetë dikuj djerëzë, të eri në gojë, Allah e zërë e ne për mi shpëtu këtë i halli, për mi shpëtu këtë belaje, atër duhet pa tjetër të bojna vepra të mira. Thot për nga meri sallallahu alesem një hadith që të rasmeton e buhurera, thot se njerëzit dhe të banë në dytën e kametit me gjerës, njerëzit dytën e kametit dhe të banë me gjerës, të risa gjerësit e tyra të dhe të shkojnë në tokë. A dini sa thellë gjerësit e njerët dhe të shkojnë në tokë dytën e kametit? Se rëkmendja, Që kishi që ka ra, sa sa në ka lakë të okën? Ha? Që sa ditë, të e bove jemë të punu e tjetë të shpia, thot ishtë pluhën bas dhe të santinëve të poshtë. Vesh nalë dhe të santinë ishtë e lakë të poshtë pluhën. Subhanë Thot për nga meri a lejë sëllatë dhe në njeri, dytën i kambi që kanë me dalë, dhe të bjënë të shtatë dhe të kutë të poshtë kanë me shku. Shtatë dhe të kutë, një krahë. Matisht është tashkë një kutë sa, ka se është. Njërës tuja uja kanë me shkun të akë shtatë dhe të kutë, dhe të anë e se të të mbrojt e veshët e juve të na. Dikush një në zëllë dikush një në dikush në madisë Teresa, rrisa, dikuj të rrisa, në veshë dhe ti mbi njërës, alloj në arrujtë o lasni. Dhe të kjo, për me shpëtu u kësaj, në pak, pak disa sa sejnde, shkon me regjistru kerin, thot e do sigurimin e, e uftarve, e do sigurimin e gjomit, e do këtë sigurim, a e do full kasko, a e do jo full kasko, a, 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 pëse, të elbet në ndesh, e marrë një dinar, e marrë një asoj, ty, këtë, këtë, Allah të regon se shfarë të rishtimit prep, edhe ala, frigës që ta sigurisht vetën të ndë full kasko, edhe pse s'ka këtë full kasko, se s'dje që shmbara njëta jote. Por ti të, të do t'i marrë se bejpet me i marrë si full kasko. Edhe pëse s'ka. Por këtë Allah e së të ndërshëm, prej vejprave që të bajnë, këtë trishtim, këtë moment të largohësh, ashtë me kon i drejt. Me gjiku drejt. Me ndajt drejt. Me ndrajt me drejtësi, drejt, jo me epsh, jo me qef. Por se mësi ma kondë mu. Allah subhanu wa ta'ala, thotë në Kur'an, "يا داوود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب" الله سبحانه وتعالى كتب آيات Ja, Davud. Kush o Davudi? Ha? Haji baba? Minja? Jo, penga meri Allahut. Ja, Davud. Penga meri të Allahut. Që ka që Allah e ka dërgu të pobli vetët. Ja, Davud. Ne ti të kena bo khalife. Ti të kena net, ti të kena vun në tokë. Që ka i thotë Allah? Khalif fahkum bejnë në nasi bil haqqi. Thot gjyko mes njerëzive me të rejtë. Për nga merit Allahut. Që do të thotë ne që jemi njerëzi që gabajmë? Mos flas na do që as namazin se falin. Po mos flas na do që as gjumon që zvinë. Po mos flas na do që jene derën e gjami se o shtë se din kanë. Po mos flas na do një që as për bajram që zvinë. Që shumë latë. E pastaj do të akrasë e vetën me ty që vjen 5 ditë në gjami i barabar që dhe tete. Ska mundësi. Të na plus kis dimë xhiku me hak. Hiç ka zin xhami s dimë xhiku me hak. A do pse ka mund të ja jepën xhamin na jera ia pshi, ia pshi e mund. Për këtë Allah subhanahu wa taala ka thonë, thon, "Wala tattabi al-hawa." Mos e pasoj epshin. Dëshirën se ka mundsi të ndodhë te njëri. Na rresh interesin, ne shë. Isha... A dhe ia ja, përparsi pak vetës, ka mundsi. Për këtë Allah subhanahu wa taala ka thonë, gjiko mes njerëzve me hak, me të drejtë dhe mos e pasoj se ka mundsi të ndodhë kjo." Amon kur ndodh taj që e din, Po taj që se din hiq dinin Allah, që ka më ndodhje? Dhe thot, për thot se këto është, kjo që ka epshi dëshira, thot të humbëm prej rrugës të Allah, subhanu e tala. I në ledhine ju dilunë në dhe me të vërtet ato të cilët humbim prej rrugës të Allah, subhanu e tala, ata kanë dënim të dhimshëm të ashpër, pse? Se ato e kanë haru e logaritje në ditën e kja më jetit. Se si ka pojë sa u që një ditë ka me para Allah, subhanu e tala a i mendojnë se do të banë që ka të dush në këtë dënjohë, se unë jam i forë, sot. A më në haron që Allah Subhanahu wa ta'ala do të na rinjallja dhe kina me dollë para Allah Subhanahu wa ta'ala. Për këtë nësi ta ta në nësi nështronë Allah Subhanahu wa ta'ala, atër në do të shpotojmë. Se Allah Subhanahu wa ta'ala thëtë në Kur'an, Inna Allah e amurukum, anë tu eddu lë amanati ila ahliha, wa idha hakemtum bejna në nasi, anë të hkumu bil adel. Thot Allah subhanahu wa taala ju porosit juve që ju çka të bëni, që ju amanetin ta çojni native personave që ju ka dhënë. Dikush ta kaloni amanet, dikush ta kallzoni fjalë amanet, dikush të kaloni kalon para amanet, dikush ta kaloni makinë amanet, dikush ta kalon kerin amanet. Jo ti t'ja shfrytëzosh kerrin e makinën e kur të vjen ai, pa bajë si kalon tonë, pse mos ta shfrytëzoj unë? Pa e nuk është lopa dhe i demelish mësë mës dëmtohat. Nuk është. Thot, qon janë njerëzive që e ka marrë me jetin, besit, që në jetin besë, qon janë vën. Dhe nëse gjikojni mes njerëzve, gjikojni me të drejtë. Me të drejtë. Kështu na mëson Allahu subhanahu wa taala o, ta o vllazni. Pastaj thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, me të vërtetë ato të drejtët, ato që gjikojnë drejt, do të jenë në ditën e Kiametit në kultuke prej dritës, prej nurit, ato që gjikojnë drejt që nuk, e, nuk i thot nesit vet, hajde, që shma konë mu. Hajde, si ma konë mu. Jo, ja. kishkon një një veç shkurt, kjo, jashtë temës është, se pa ta plan, po, kjo më ja konë, ka konë një zullum qarë, shkurt, ka konë zullum qarë, u ka i dhënu, i ka bo zullum gruës, që ka bo, i ka bo sarë gruës zullum, e ka shlu tri herë, a e dinë se si ta shlu shkruën tri herë, la i dorët, mos kje gruëti, Me halal po flas. Ti ti mund të flet me tonë 50 vjet më pas. Por halal se këtë Allahu. Çka ka bën? Sa jeti është nëse e të shlon gruan 3 herë, do ta martoj një bur në burr tjetër. Kryesoria ka shlunë gruan bon? 3 herë, çka ka bën? Çish me kthi e gruaja e bukur e mirë. Ti çat ato pontor të vet të, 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 të kishin ja bë donjonin rrugës. rrugës. Del, e di? Ja sht rrugës. Dal e gjonjonin çka me bë viran. Era keçi vjen pa la, pa pastru, pa kre, pa, e shtin mrejnë da. Ta shkën një la një fila, letës, shtin ku patil, në të pastrot, veç një atesha të reja. E veshin me teshe, e lajnë po djoli për më rak, e dhaj që s'ka kur të la dretot, veshet valaj, po të për më rak. Dhe e thot, ku ti be? Thot, ku e gjetër këtë, që t'i afër dy kund? Thot, ku shjeti? Thot, të njëmbe, pëfukara. Aha, a u veshe, Po. A hongre? Jo thot ala, e, ta shtot kje mish, kje pem, perime, kje spal mirë, kje krejt të mirë. A përshë, këno, që që të keshje, me këtë lojt e mishit. E, e, që ka, këtë mirë që më vonë ti, që ka li prej me nje? Thot ti dhe bësh një send, ha? Thot ti ke mu martu tash me grunë të eme. Pse? Thot se unë kam shlu tri herës e kam halas që të me to, E duhet të më martu një, unë të i ti flejnë sonde. Nesër saba, e shën, e bën talak, kjo nuk lejohet me shërjat, me kontrat, nuk lejohet. E, po, e çka, thot flenjë të sonde, nesër, thot e bën talak, e shlon këtë grunë, tona prapa e ka halal, me marrë të ue, buri par. Ki i mbush barkin mirë, haje po, pije po, e qenë të dhoma, para më nda, që arzullum qari, e shte e dhondër, shte gruja vetë, po normal si të gabojsh, bosh me ndje matë, shkratë në qanë, a këtanë të më qanë, e shti dhëndër, këj pre tash, kur hi e një gru, që ka e po? Të ne që shpërdojnë, il drite, e bukur, e mirë, e heshme, shtatë krejt. Thotë, Allah, Allah, ja, rap, kesh fukara, që që kam qiti Allah, që kam va. Dhe akartë. Thotë kjo gruja o filan, ti e dipse ka arth? Thotë po. Thotë, a ka mundësi ti në sabah mësë me mshlu mu? Se kjo e shet që i bur Cilësi të kajri të mirë Thot pëse, thot hajë më ka thonë Ha, pi, që ka dush, kejtë, sa dush pare Vetëm sa ba, ta bësh të alak, ta shkurrizojsh Thot pse, thot bur jem është zullum qarë Nuk e ditë të sa njerëzim ka shti që shtu Më banë padreci, më banë zullum Më lëshon E pastaj Thot e gjonë dhe një për rrugës E marton me mu e shlanja kush zënë të mshloje, e pasta e pratë të mërtoje. Thotë nëse je buri kajrit i mirë, më se banë ketë. Po thotë morë ka me më ngrinjaj. Oho, palat, pare. Thotë rirat, ketë janë të mijat këto. Ki buri e më konë fukara. Palati është i imi, pasuria është i imi. Ty si më së të mshlojsh ne për zomat për i këtujt. Thotë, vala e bajnë. sabah. Ej, hajde, talak, thot, kush jeti be? Thot, kush be kush jam un? thot, unë? Dhondër, thot, ashti në unë dhëndër, thot, hajde, për jashtë se unë se shloj këtë gruma, kjo gruja ime. Thot, qka? Shërbetor, thot, mirë një zhak për kome, për krije, për floke, jashtë oborit. Si tjë, ato e kanë ditë për to së të vata, ka për kome, për dure, për jashtë atë burin e parë, dhe në sokak. Kush jeti, thot? Thot, unë jam që e fukara që më pazar. Kur ta zgota dorën, ta mbush i barkë më të, të vehetës, e raket Çot fugar, mos e ka ditë ai u konçarshi, sa i marrë ti kalip, ja ka zgjat dorën. Ka thon Juve se nja duroj erën nëse një shoh. Unë vetë jam lodh, jam rraskapit. A dha kështu jet me këtë grua të ndarshme? Realitet se burri o jo kon në pisaft. A e pëshet çfarë dënimi? Do thot, pse s'koni drejt? Ja ka kon, ka desh gjikoj ato që shikon dot. Lëshoj gruan, bjer burr tjetër, lëshoj gruan, gruaja. Ë, gru do thot, e cila s'ka dashkët. Për këtë Allah është të ndërshëm, Allah subhanahu wa ta'ala në ka të reguë në Kur'an. Për këtë Allah subhanahu wa ta'ala thotë, wa la tahseben Allah gafilen amma ja'malu dhalimun. Thotë, mos më ndojni? Allah subhanahu wa ta'ala thotë, mos më ndojni? Se Allah nuk e vën re, si a vën me endan. Allah subhanahu wa ta'ala, se qka pëjë zulum qarë? Më Ma më ndojni se Allah o haran. Allah së haran që ka pëjë zulum qarë, që ka pëjë kriminalë, Por çka? Allah dhët, inna ma ju akhiruhum, li jomin të shkhasu fi absar. Allah subhanu wa ta'la, këtë zulum qarë, dhe zulum qarë qërë, dhe zulum qarë qka janë, dhe zulum qarë qka dhëtë vinë, thot jaunon Allah subhanu wa ta'la, teri atë dit, kur syt e tire dhët ju praptohen, dhe syt e tire zë dhëtë kenë mundësi të qelin, e dy të një kamit prej të rështimit. I lënë Allah subhanahu wa taala që më i dënon një ditë tjetër. Allah është ndarshëm. Për këtë do thot për drejtësive anash që Allah subhanahu wa taala nëse je i drejtë, nëse gjikon me drejtë, kjo do të cilë do bi ti ku në ditën e kiametit. Do të cilë do bi në ditën e kiametit, por duhet të jesh i drejtë. Do të japësh hakin çajo që, që të shdhon. Për këtë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam nuk ka thot rob të cilët i jepet përgjegjësia, dhe aj nuk kujdesën ndaj kësaj dhe vdes hajdut ndaj postit të vetë që është dhonë, dhe thotë bërë hajdut lëkë në postin e vetë, thotë nuk kam e anija erën e gjenetit, Allah subhanë ja ka bë haram këti personit të hinë gjenetin Allahut. Ti për posti dhe ti hajdutja, dhe thotë në bon tri, ka bon hile, në punën të ndë, Allah subhanë të ka të ka bërë haram gjenetin. Ndë, prej veprave Allah së të ndërshan, është që do t'jenë në, në shpëtim, apo do të te i kalonjë këtë problem, këtë nëzërci, këtë të lashe në dytën e gjikimit, janë djelmoshat të ri të cilët e që jetën e tyre në moshën e tyre të re në dhurim të Allahut subhanahu wa ta'ala dhe bëjnë vepra të mira. Pse? se këto Allah së të ndërshim ljargon gjunaheve, mëkateve, dhe sa të muin bëjnë vepra të mira. Kjo lind ose prej edukatës të diprindve, ose lind prej shokve të mirë. Se njerë ju di rrug i ka, janë dikot prej shokve që i ka për rrëth, janë dikot prej familjes. Ja botëseve baba o zotë fëmija, ja botëseve nana o zotë fëmija njoni për e dyre, ose shëqëria. përkat rinia duhet me pas kujdes ka të shëqëron. Për shakë se kjo është periud dhe rezikshme. ku është mosha e pjekurisë, ku njeri ze pak e njën vete, a? Ko, ze pak si ta kalus klesën e tjetë, pak ze në gjallë të vetëm pak, s'ke nevoj për nonën me të lajtë me të pastru, s'ke nevoj për nonën me të ndresh frizur, frizurën, s'ke ndresh frizurën vetë me gëllë, frajarë, dëllë, a kuptonë, gajë, yeah, a kuptonë, duke të vetëja që ke ti këshirin, duke të se ti e ma i prej kejtëve, duke të se ti e ma frajarë prej kejtëve, a kuptonë edhe, ze ka pak, ka hajde, hajde, thë vetës, mashallah. Ato kohet, a të shokët për okollë, a ty frajarë, yeah. si me pas në i dinarë në gjepë. Halotën a të të Më bazën, a, po ti ka valer, po vallaj, si ti s'ka, po vallaj, vallaj s'n ta harrojm këta, aha, mos dalë dikush që jam një 10 dinar më tepër. Me dal dikush që jam në kafe tjetër, ha, ato i harron. Rrin na Zot prej kësaj. Do thot vëllai të ndashon? Do thot e rrun ki veten, ki djalosh e rrun veten për gjunave, për harame, për mëkateve. Dhe kur të rruje veten për harameve, për gjunave, për mëkateve, Allahu subhanahu wa taala e kët njerëz. E ruon këtë njeri. Pse? Se ne kina urnet në Kur'an që Allah subhanu wa ta'la ta ato të rritë, të cilë ju ka nështru Allah subhanu wa ta'la, ta Allah i kam përgjën në Allah subhanu wa ta'la ta thotë në Kur'an, inna unë fitjetun, amenu bi rabbihim, wa zidnahum huda. Thotë ato ishin disa djemë të rri, ato të cilë të i besuan Allah subhanu wa ta'la, ta i besuan zotit të tyre, ju nështruan urdhrave të Allahut, subhanahu wa ta'ala, dhe të qka? Allah thot dhe ne u afërcuam, i fërcuam ato në rrugën e drejt. Dhe ti kur të mundohësh, Allah të jabë gajrat. Allah të qënë një ajet, të thot dikush, të qënë njëri të thot një ajet, ti qëtëri të thot një hadith, ti të më më dopsosh, op, fërcohësh. A më sot e ki një hadithet, një si në gjami, dhe vjen paket që i s'ke konë, në bas një esër, dhe pak maket që, një 50%, s'ke konë, tona në që qëtër basë njësër, dalën ato, hajtë me bunë një kruk më neje, shkon 40%, kur dhe të vinë, shka një 40, a një zeta, zeta në mësë me të shkun të gjami, pëse? A thu mësë ka po filoni me, e këtan, ka mundësi, a thu mësë ka po filoni atje, hajtë s'po përshkë hitë si për ma përmenë dikush, edhe hu për krejt, krejtë, shkrinjët, edhe nëse gabon, ne jemi njerëzi që gabojmë, Ka mundësi të gaboj unë ti, ai, por mështë të të boj gabimi që ti të largosh për e gjamis. Për këndë razi, nëse gabon eja, se e përsërit e nëfërcosht, nuk e përsërit më atë gabim. Për këtë të regoj ke një hoqë, tha razirja voë natën, baj gje ka, voën, tha sh, a thu del në këtë ka, në këtë vakt, kur dole, tha që ka me e po njonin, vjeran. Tha, s'kisht hi e hije të dhëzimit, he, që, he, që kërkundi, vëran. Ju afrova, tha, sën i risha për i e rëz nga të. dhe ju s'kisht hije të atë hoqë, tha, është hajri, isha Allah, shë shpa tjetër të katëri. Tha, një atë dy atë rej kam kër, dhën të pranu një islamin që ati, a ka mundë si shë ja t'ja këndojsh. Tha, e këshini në hej betë, ju kam bo da vetë, shë të shpë e këshiri, u ku Qish ju ka po da vet, kjo, që kjo po më që ditët? Tha sa glom, do me baj gare, me mund do me kur himi, kër kur dolen, tha ato të huj. Tha ku për i këshiri, që kam i po, ju kush po da vetë, që qa ju kush po da vetë? Dhe shahadeti, në ban musliman, tha, tona më ka vë, që ka mundë edhe dikush, edhe pëso më katar, edhe pëso gjuna, ka mundë si botë sebeb, shkak që dikush të lëzohën, vëllahi. Dhe dhe, më stuja që ka më këtë gjuna, unë e përshemë, e boj këtë gjuna, zbon të i thomati që këtë e mes gjami, Thotë, që shbet jene në gjami jene që ish me vajzat në shkollë? Ha? Që ishtë jene në gjami jene nga në muzinkë? Inshallah e le në muzinkë, në le dha të haromin qeter, edhe atë qeter, këtë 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 që ty të lënsh, më stathiri shes kanë gjami, apo një gjërat, apo në derse, apo të afrot ka rruga e mbarë ka rruga e kajrit. Pse o vles të ndëshëm gjali Allah ka inon fitjet të në gjelmoshat se kur të jeshë ri, i fuqishëm. Kur ti je i ri, je je i çuditshëm. Kur ti je i ri, bën çdo san. Pse se i ri vjen në formën më të mirë. S'ka nevojë për kan, as për bab, ai ka nevojë për parë të më marr babën, sa më kush më i dhon. Se ka dert, a kuptan? Do thot smërzitat. E për këtë largohet lart. Lërg. Për këtë do thot nuk duhet ne prindin si prind disiplin ta dojnë veç për interes. Për parë, ka parë e dojmë. Nëse harxhot interesi, Harxhohet prindi, s'duat, ruinazat. për ne duhet ta nderojmë prindin pse e kena prind, edhe kur na çerton, edhe kur na kur të të hidhrohet, edhe kur na pisket, për shkak se ai ta don hajrin ti. S'po flas në son është ruinazat pianic apo është që sa do dinin e fejen. Lazer. Për shkak se doja e prind vështë rrezikshme, a, e nonës, e babës, se ruinazat mos më ndërru, mos më respektu ato, dhe ato më ngrit durt ka valla ca a shkon një person i djali i ri e kanë çuë në e, Paris të mëson baba dhe nana. Edhe tu shpenzu, tu shpenzu ato, shkurt gjarë, tu shpenzu, shpenzojnë, harxhin parat. Ai pastaj dashurohet me një franceze aty. E merr në shtëpi, ju lip duplo parë, ju u tregon shtëpijës, duplo pare, këto harxhin parë, çka bojnë? Mi u bë djali doktorë shesën shtëpiën, dalën me qira. Edhe ato parë të shtëpijës ja japën për djalin. Vetëm kur dikur harxhohen, s'kan më më bë, i çojnë letër do të, të a i këtë të mundu se këto prinati si qenë pare. A se din që është martu me ju muslimane, kresoreja a i dhrohot. A i shtë ngonë e sapin, pare, e krim fakultetin, vjen nuk thejt i një shpi. Hiq, edhe qenë një ordinantë dhe bon pare bashkë me gruën, punojnë, punojnë, rastisht një shok i babas, shkon kër e shë, e u, a është më refë filanit? E këshira tablën, doktor, filan, filan, Shkon të të kam gjithë djali, thot jo, djali e më në Paris, thot djali jo, të është mrejnda në shtetin tonë, që s'ka mundësi, thot mundët, e jam e mundë. Kur shkon atje të ordinanca, kur ishe? e shë? E, mjë, këtu hinë atë ordinanca, një anin erën e vladit. Kur e shë aj, babën e vetë, thot lark, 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 thot më të, të e gruja që të kam babë. Ate i pritën babës kamë thëtë, ah, mor pis, malkimi Allahut, i melacheve, tokës, i qelit, i njerëzive, i kretë qovën biti. Mor e merë baba dhe e pështinë në fëtyrë, thëtë, kur khajrë më spafshe? Delë tu qajtë. Gruja, se si nuk më së të të shohë, se të na, sa dush shpare, kam e dhënë veshë gruja më së të të shohë që t'kam bapë. Delë, shkon të shpija e shërë gruja me lëndësi, thot, shka është puna, thot, s'ka kajrë pjevlatit vlatit të I shmartu me shkin, edhe kështu, kështu më ka thonë. Vëllahi, nuk ka shku ko e shkurt të u këthije prej rrugës me gru, me kakret, ka ka bëndeshe të sopën të qeli kanë shkuë. Thot, duaja e prindë vështë të rëzikshën vlasni. Për këtë, kur që u vikosën e e prindë, mos u idhënu një Sa ato të që shtë të dojnë, së të ndonë në shkollë, a i shua kje kajrit. A i këshim e shfridzu. A da e vajzë do me shfridzu, sa e se di. Unë e cje e ka në khutë, bethash. Kur lëoni ti që se dhonë, mos me ndosë ajo të busë A i do me hangër. E sa arë ju qesin, ju keshin i që se dhonë, mos me dojni se, ha shala, zemë bërë lule shpirt, ka, ja, ja. Ata jam të përkoshme këto fjartë, si janë të sërshme. Për këto lesë të ndërshëm, dialoshë i ri duhet të akete parasysh hadithin e pejgamberit alayhi salatu wasalam që ka thonë ightanim khamsan qabla al khams shfrytzoi pesë gjona para se me të ardh pesë gjona do thot rinin tonde para se me u plak bën ibadet sa i e janë xhami e janë derse Sot tash ske gale be se ke dertin e rrogës se ke dertin e shtëpisë se ke dertin e rrimës se ke dertin e telefonit se ke dertin e ushqimit se ke dertin e gruas se ke dertin e fëmisë kët babat i ban pse s'vjen xhami pse s'vjen derse Pse s'vjen Kur'ani më mësu? Hazër marrë ke, shfrytëzoje sa i Se kur të martohesh duhet gruat me ushqim. Po nesër Allah t'ja pevlat, nesër do punsohesh. Nuk ke katën edhe me art, shton obligimet, shton gajlet. E ja se tash i lir, tash mund të marr ilm, tash mund të më pasuro me, me, me dituri. Do thot, u afarogë ka bler shoglik dhe para, do thot kohën e mbrast para se të angazhohesh. O hayatë qabla al-mauti dhe jetën tonë para vdekjes, për shkak se si të dësh me Allah të dashkajrin dhe shëndetin tanë para së mujës dhe pasurin tanë dhe para së mu boj varfër. Shfridzojë, mëra, sa ke, ep, ep, sa Allah o t'jep. Të regojnë kërka një franqes të vlezar në Sirri, jo tash këto, po nuk të që se bërlok, jënë bisht janë bishtat atinve janë, pje e latinve janë. Kur kanë i francesët e kanë okupue shamin, burrat e që që e në konë musliman, kanë shku na për dyqane, na për tregtar, kanë li parë për mi luftu francez. Mi nxer, çka li për ai tokën? Çka li për me na marr mallin tuan pasurin tuan? Kan shku kan lip dikush ka dhan joni ka thani tregtar shumë i madh ka dhan ecve hupni. O jena të luftu kundër francezëve, ecve begaj, ec. O vini sit mos jasho. Çi jbe sit mos ha? Hajde mash pe pi dyqani dilni. Kan dal normal, pasuria ti se mash me zar. Sot në kamp duke ju dhon ushqim ative refugjatëve, Tha për e shona një njeri sarë që ja frona me i dhonë bukë, hikën. Hikën! Kur me një që është, ha? Allahu akber, që pasaniki që i ka në nëshmue, të prit jemek me i dhonë me hangër. Kur e shohën, a e gabimin e ditat, a, ah, kam gabu, a, ah, si kur se t'ja u kësha dhonë juve, këtë pasurit, ka nërë Frances, ma ka nërë me pasurit, ma ka i dhe më kanë qitë kërkundi. Se këtë për Allah, atë at vjen ta merraj. Jo për Allah. Shikoni. Ja yep, sa ke, se nesër ka mundsi uh, Allahu të sprovon dhe nuk ke. Për këtë Allah është ndarshëm. Dhe vepra e tret, është me koni lidhet me xhamin. Me kon njëri xhamis, me kon zok i xhamis, me kon çerdhja jote xhamia. Me kon çerdhe xhamia Allahu të ndarshëm. Pse sa i cili del dhe shkon për në gjami, vëllahi, ashtë i knaqë të teri sa të kthehet. Pse? Pse ka knaqësi njeri pashallon? A gjeni në ajkun tjetër rahati atë që e gjeni në gjami? Ska mundësi. Pëse? Përshka këse këto janë shpijat Allahut. Gjamiat janë shpijat Allahut, Allah së të ndërshëm. Ty e musafirja Allahut. A ka mundësi dikush të të ban i krahën dhe të të, të nderon ashtu si të nderon në Allahu Subhanu wa Ta'ala? Nuk ka askur që mund të të nderon kështu. A ka mundësi të jesh i lumëtër dhe i qetë ashtu si që jetë Allahu Subhanu wa Ta'ala? Ti gruja jotët dhe njerë të t'i po znanë valla. Tu angër bukë, t'i znanë, nërvëzanë, që në talosh me buke, me qaje, me kafe, me, me kakrejtë. Ti zranë në herë të kryusi jo të Allah subhanu wa ta'la kërshkësh gjennet dhe të unë jam i dhe qëka të keni? Qëka të dojë një keni? Lezar, përket Allah, Allah subhanu wa Ta'ala, ka të reguë në Kur'an dhe thot Inna ma ja'mur mesajid Allahi men amana billahi wal jomil akhiri wa aqama s wa ata s-zakata wa lem jakhsha illa Allah fa asa ulaika an yakun min al muhtadin do të vërtet ato që i mirëmban xhamia të Allahut janë ato të cilët i besojnë Allahut dytës së kiametit e falin namazin e japin zakatin dhe nuk i frigon as kujt tjetër përveç Allahut subhanahu wa taala këto janë sigurisht këto që janë në rrugën të drejtë ti je nëse nuk jeni ju kush do të jetë nëse nuk jeni ju kush do të jetë o vllazni? Nuk do të jenë të hujt, nuk do të jenë ato xhamijave, sa ato nuk kujdesen dhe nuk e kanë nuk e kanë dert për xhamijat. Për xhamijet e kanë dert o vllazni, besimtar për këtë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam që ka në hadithin e Budardas, thotë që pejgamberi sallallahu alejhi wasallam thotë: "Xhamia është shtëpia e çdo të devotshmit. Xhamia është shtëpia e çdo të devotshmit." edhe Allahu subhanahu wa taala e ka marr për për andaj ati të cili e ka bë xhamin shtëpi të vet. Do thotë janë xhami rregullisht, kujdeses për xhamin rregullisht. Do thotë Allah e ka marr për që ti ndaj teje të kujdeset. Allah e zërkejtë këtë subjekte tjera, këtë senet tjera, qëka t'janë, ato këtë kanë mungesa kërë të marrën për gjithësi, kërë të marë e planin, vërëm të nere, kërin në projektin, këtu kina haru, këtu kimi dështu, filon Mustafa, aj, shpiloni, kret, bash filonin e këshim haru me thimë dardë, Kë krejt, që të bajsh? Mjeri krejt se bejpët, në fund pa dalë, të meja ta platë. Allah subhanu wa ta'la nuk ka të meja ta u lazni. Për këtë të jenë në ato të cilët të knashna, të hinë në shpirtat tonë, të lidhtat me xhamiat Allahut subhanahu wa taala, pse se kjo është ti e musafiri i Allahut në këtë dunjë, në shtëpinë e Allahut subhanahu wa taala, dhe të rahatohet shpirti jot dhe të qetësohet zemra jote. A ke po idhnohesh, nervozosh shkon në xhami bën ibadet kur dash në xhami e tjetër je. Ja? Ato ato që janë në s'po po flas. Ai kur nervozohet çka bën? Ha? Ndes cigare. Ani, kjo është ma pak. Ndes cigare i pa një paqet dy, dhe shkoj prap shu, i prap nervos. Ato që maton cigarës, shkoj një shishet fort, a këtan, një shishet fort, kur këthet shpi i budal duplo, a këtan, a tërka pak i menqet, shkoj duplo budal këthet në shpi. Dhe subhan kjo është mësipja, ishim dani marë, këta është në afozin, me, Afozi, me gazmenin, me imamin, a të është njoni pa do me kalzu t'i thot babgjish jam, do thot danes. Tha pin ka dy të reshi, shë nuk pijen. E di, të forë, a fazi me thot, thotë, ma shala me gjitë në burë, shë e këptarë, për në madhe, dhe thotë, për në madhe, për për u bovë ka për në madhe. Rujna zatë, a jolla, të i vjen gjami i delë, i luntër, shpirtin, të ka zgjuru gjokësi, që të njeri marë je, që të njeri je, ja? e vëllo, jeshtë gjami se ne gjojnë shketë rahati dhe ketë qetsi. Për ketë për nga meri sallallahu aleyhi vësallam thotë një hadithë, ku shkon në mëngjes në gjami. Allahu Subhanahu wa ta'ala ja pregadit ati një vend në gjennet. Allahu ja pregadit një vend në gjennet. Po ashtu edhe ku shkon me zdites, Allahu Subhanahu wa ta'ala i pregadit ati në vend në gjami. Ne do të thotë, herë që i vjen në gjami ti, Allah subhana qka? Pregadit vend, këtu në mbledh në dinar, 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 hinën në, në kabot, e në kredit, mi blej pak një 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 vend. Ti në gjennet hyqë mëre, pa i kredit, pa i në kamata, vesh vjen gjami i falë në mos, shko në shpi, e ke garantu disa metrë, disa fadrat në gjennetin Allah subhanu e talë. Lusëm Allah subhanu e talë, që Allah të naboje për e atyre të cilat bëjmë këto vepra të mira, që ne të afitojnë në gjennetin Allah subhanu e talë, dhe të dalna dhe të shpëtojmë në ditën e trishtimit, kur atë ditë dhe të trishtojnë gjdo kush, dhe inshallah pika tjera të cilat në kanë met, inshallah në i her tjetër i vazhdojmë Allah ju Lusëm Allah subhanu wa ta'la që Allah që shpërblem në gjënë të firdos për sabrin dhe sakrificën që e bojni. Kursa të lezër të cilët kanë Kur'an, tash vazhdojmë pas dersit Kur'anin. Lusëm Allah subhanu wa ta'la që Allah që shpërblem në gjënë të firdos. <të> Allahu, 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 Allahu,